Sot me Panon, jemi në vendlinjen e Panos, jemi në Gjirokastër. Shqipëria! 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 Forca! Shihemi të shtunën në Lushnjë në 11 paradite te shtëpia e Kongresit. Sot me Panon, jemi në vendlinjen e Panos, jemi në Gjirokastër. Shqipëria! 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 Forca! Shihemi të shtunën në Lushnjë në 11 paradite te shtëpia e Kongresit. Sot me Panon, jemi në vendlinjen e Panos, jemi në Gjirokastër. Shqipëria! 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 Forca! Shihemi të shtunën në Lushnjë në 11 paradite te shtëpia e Kongresit.